Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar televizionistë, paqja, bekimi dhe mëshira e Zotit qofshin mbi ju. Dhe pra sërish jemi me programin Nën Hijen e Ramazanit, por kësaj radhe kemi një nder të veçantë që sonte në studio e kemi kryetarin e komunitetit musliman të Shqipërisë, e kemi pra efendiun Skender efendi Bruçaj I cili na ka nderuar marrjen e tij. Mirëserdhët në studion ton. Është një kënaqësi e veçantë që kemi sonte këtu dhe shpresojmë edhe ju do të kaloni mirë me neve. Dhe gjithashtu televizionistët do të jenë të kënaqur se sonte e kemi kryetarin e komunitetit. Atëherë, tema do të ishte Ramazani në Shqipëri. Faktikisht, pyetja që do të parashtroj, do të ishte, pasi jemi në fillim të muajit madhruar të Ramazanit, na thoni efendi, cila është atmosfera e Ramazanit e cila është përgatitur dhe mendohet që të jetë gjatë këtij muaji të bekuar në Shqipëri, në përgjithësi po në Tiranë, kur dihet ky qytet I gjithë shqiptarëve, na intereson edhe atmosfera atje. Muaj Ramazanit është një muaj veçant, një muaj I begat. Është një mysafir I shtrejt për gjithë muslimanët shqiptar, muslimanët anë mban botës. Në fakt, muslimanët shqiptar edhe në kohën e komunizmit, në kohën e ndaluar, gjithmonë e kanë përjetuar Ramazanin, ai ka trokitur në dyert e besimtarve. Ndoshta diku fshehërës janë, kanë agjëruar njerëzit, jam munduar që veçuritë e Ramazanit t'ja kalojnë brezave të ri. Unë mbaj mend edhe në femrin time që nuk u kuptoja pse zgjoheshin natët familja dhe çfarë aktiviteti kishte që unë nuk e dije dot. Nga ajo kohë deri në këtë kohë të sotme ka ndryshime të mëdha. Besimtarët musliman në Shqipëri e presin me padurim muajin e Ramazanit, sidomos futen tek atmosferave e këtyre muajve me agjerim, me përgatitje, duke munduar të arrin shpirtërisht të gatshëm që ta ndjejnë muajin e Ramazanit. Nuk është e lehtë ndoshta këtu në Kosovë, në shumë vende ndoshta përjetohet më gjerësisht muajin e Ramazanit për shkak të traditës ndoshta që ka vazhduar. Por atje ne mundohemi që ta përjetojmë në çdo cep të familjeve shqiptare, njëkohësisht të ndërgjësojmë dhe brezat e ri për veçuritë e muajit Ramazanit. Është interesant e fakti që Ramazani gjen një prani të gjerë tek besimtarët, jo vetëm tek besimtarët praktikantë, që janë mësuar të shkojnë për xhami, të falen rregullisht, por edhe tek besimtarët e thjeshtë. Si adhurim, Ramazani I bën për vete, agjërimi I bën për vete. Ato e shohin Ramazanin si një mjet interesant kohor për të afruar me Zotin. Edhe mund të them edhe me tutje që gjatë Ramazanit në disa net të veçanta, ke edhe nga ato që nuk janë besimtarë musliman që agjerojnë për të përfshirë atmosferën shpirtërore të besimtarëve musliman. Ramazani është I mirëpritur dhe gjithë e presin me padurim. Komuniteti musliman çfarë ka përgatitur për besimtarët gjatë këtij muaji, do të thotë ndonjë program të veçantë? Me ligjërata, me gjëra të tilla. Komuniteti musliman I Shqipërisë në bashkëpunim në rrethe në gjitha qytetet e Shqipërisë me miftin të përkatës, me imamt e tij në pothuajse në 800 xhamit që ndodhen në Republikën e Shqipërisë, para muajit të Ramazanit, njëkohësisht kanë vazhduar ligjëratat që I përgatisin besimtarët për muajin e bekuar të Ramazanit. Njëkohësisht edhe me programe televizive që ndërgjësojmë audiencat më të gjëra për këtë muaj të bekuar, jo vetëm ato që janë klasik tani që janë pjesë iftaret dhe organizimit të syfyrëve të ndryshme, pastaj dhe organizimet gjithëpërfshirëse në qytetet të ndryshme, për t'ju dhënë një shenjë, një simbol që po vjen një muaj I veçantë dhe të përgatitemi mirë që ta përjetojmë sa më mirë dhe ta ndjejmë atmosferën e këtij muaji të veçantë. Gjithashtu, komuniteti musliman I Shqipërisë, duke përfshirë dhe teologët më të shquar të komunitetit musliman, në shumë qytete bëjnë ligjërata,
në xhamia, përveç xhamive dhe nëpër audienca të ndryshme, qofshin këto audienca të universiteteve të ndryshme ose të audiencave të konferencave, për të dhënë një mundësi dhe gjithë besimtarëve musliman që hajdeni tani përgatituni se është një rast shumë I mirë për të ofruar me Zotin, po vjen një muaj I bekuar dhe të futemi në atmosferën shpirtërore të këtij muaji. Tani kur veç po jemi futur në muajin Ramazan, a vërejt se ka rritje të ndikimit të agjërimit tek në veçanti tek të rinjit, sa vërejt një rritje apo nuk ka rritje? Njeriu është një krijesë e veçantë, ka nevoja shumë të mëdha. Një nga nevojat më bazike është nevoja shpirtërore. Edhe të rinjtë e ndjejnë nevojat e tyre shpirtërore, e ndjejnë identitetin e tyre fetar, e ndjejnë që janë muslimanë, duhet të dinë për fen, duhet të jetojnë fen. Janë më të ndërgjeshëm për sa I përket informacioneve fetare që marrin, edhe ndaj përgjegjësive fetare. Edhe ne shikojmë këto kohët e fundit që ka një rritje të rive, të ndjekësve të ri, jo vetëm gjatë muajit Ramazanit, por edhe nëpër adhurimet e përditshme që bëhen në xhami. Ne I shohim të rit nëpër xhuma, edhe kjo është një, si të thuash, është një sinjal I mirë për të ardhmen e gjithë shqiptarëve. Kur shohim që të rit afrohen me Zotin, afrohen me vlerat e Islamit, janë të ndërgjeshëm te identiteti I tyre fetar, edhe janë në një lloj ekuilibri me të. Janë krenar me qenit musliman. Nuk ka rëndësi përkatësia e tij ose formimi I tij në aspektin profesional ose akademik. E rëndësishme është që është në koherencë, është I vetëdijshëm për identitetin fetar dhe këtë e shpreh në atmosfera të ndryshme, në ambiente të ndryshme, edhe duke agjëruar, edhe duke ndikuar që të tjerët të agjërojnë. Shumë në qovë se është një fenomen në Shqipëri që mu më pëqen shumë, gjatë ditë ditë që të funit të Ramazanit, gjithmonë kjo ndodhë, I shikojmë të gjitha xhamijet qendrore në për shumë qytetet e Shqipërisë janë të mbushur plot me të ri. Është jo koha kur ato kërkojnë të gjenë më shumë ato qastet kulminante kur për këtë ndoshta me natën e kadrit ose me një moment më të veçantë kur ato ndjehen më të lartë në aspektin shpirtëror dhe të devotshmërisë, është ajo që kryesi gjithësisë hap mëshirën e tij të pafundme dhe lutjet kërkon që ne robët e tij të lutemi që ai të na falë gjinat. Do të jetë një përqendrim më I madh. Një përqendrim më I madh ne e shohim edhe një përqendrim më I madh nga trit. Për këto dhe është shumë interesante që ndoshta I brez I baballarëve, I xhaxhallarëve që kanë jetuar kohën e komunizmit, ato ndoshta nuk janë kaq të ndërgjeshëm, kaq të gatshëm, kaq vigjilent për muajin e Ramazanit, sesa janë niprat dhe mbesat e tyre. Faktikisht. Edhe kjo më jep më tepër besim, siguri për të armën tonë, sepse është ai brez I të rive që po e mban fen. Ai është ai brez që po e mban xhamin, është ai brez që po I del Zot vlerave të Islamit dhe është ka një identitet të fortë fetare dhe për ne është një krenari e veçantë. Çfarë ndikon më shumë tek masa që të rikthehet tek feja? Cila është ajo ana sociale apo cila është ajo ana shpirtërore? Çfarë ndikon më shumë që masa popullit të kthehet drejt fesë? Nuk është qëllimi këtu vetëm tek besimtarët musliman, por përgjithësi në Shqipëri, do të thotë, kur dihet se kanë qenë të ndaluar nga një gjë shumë me vlerë. Kështu është, njeriu është gjithmonë në kërkim të vërtetës, në kërkim të vërtetës, po dhe në kërkim të vetes së vet. Edhe nuk mund të ketë një qetësi shpirtërore nëse s'ka rrit besimin. Edhe tani të rritë e sotëm po shikojnë, dinë të lexojnë kohën, dinë të lexojnë nevojat e veta. Qasit materialiste nuk I kanë dhënë një zgjidhje anë shpirtërore. Nuk I kanë dhënë një qetësi shpirtërore njerëzit. Trazira shpirtërore, bushtuku shpirtëror I ka quar njeriu tek besimi, aty ku duhet me qenë, tek nevojat e tij bazike. Edhe besoj që kjo është një arsye shumë e madhe. Një tjetër është edhe identiteti social. Besimtarët tani organizohen me njëri tjetrin, rritet vëllazëria mes tyre, rritet përkasia e tyre sociale, ndjehen më mirë, ndjehen komod, sepse në thelb nëse ju arrini të shtoni dashurinë mes njëri tjetrit, ta duni njerëzit për rizatin e Zotit, për hir të Zotit pa asnjë interes. Edhe sinqeriteti është një element që tani ju mungon shumë njerëzve. Nëse ne nuk jemi të vendishëm për komshit tonë që kemi në pallat, nëse nuk ndihemi komod me përshëndetje një të panjohur,
Në qoftë se kemi humbur respektin ndaj prindve ose kemi humbur lidhjet me farefisin, shoqëria shikon që një grup I ri ose një grup besimtarësh këto lidhje I ka më të forta, e vlerat e moralit I ka më të forta, modeli ekziston. Domethënë, nevoja e një brezi për të ndjekur një model I ka bërë të rit të afrohen me njëri tjetrin. Edhe modeli më I mirë shoqërisë si ne kemi nevojë është modeli një besimtari të thjeshtë, një besimtari të devotshëm. Që është në konform me vlerat e Islamit, në konform me vlerat e shoqërisë, edhe është një njeri që kontribon për shoqërinë. Kur kemi prezant këto modele në shoqëri, flet vetë puna, flet vepra. Tani informacioni është shumë I lehtë për të gjetur në internet, në rrjetet sociale, nuk mungon informacioni, nuk mungon detyria. Ajo që ne na mungon është përjetësimi I kësaj detyrie në jetën tonë sociale. Është puna, është vlera, është akti. Edhe kjo kur është prezant Pastaj flet vetë ajo. Edhe kjo është një mesazh I fortë që un I lutem Zotit edhe që ja ka dhënë shqiptarëve këtë lloj mundësi, ka dhënë një brez, ka dhënë modele që të tjerët I ndjekin nga mbrapa. Ktu normalisht xhamit kanë kontributin e tyre, imamdarët kanë kontributin e tyre, institucionet e arsimit kanë kontributin e tyre. Tashmë komuniteti musliman ka 17 medrese dhe një universitet që janë me qindra me mira të ri që kalojnë nëpër duart e hoxhallarëve, mëdërisëve, mësuesve të ndryshëm, ku përveç se marrin formimin social, kulturor dhe shkencor, marrin edhe një formim fetar, të gjithë së bashku bën ndikon në krijimin e atij modeli, I njeriu ideal që bazohet në vlerat e Islamit, që të tjerët e ndjekin mas. Unë them kjo është elementi kryesor që I ka bërë të tjerët ta ndjekin. Sepse kanë gjetë njeriu I duhur, kanë gjetë modelin ideal, muslimanin e devotshëm që e jeton fen, e përjeton fen, por është dhe një qytetar I mirë, qytetar model. Paka shumë u prekën të gjana, po këtu kemi të bëjmë me sfidat e jetës, cilat kanë, dhe të të janë disa sfidat që nuk përbalohen, do të letë, cilë është ai ndikimi, agjërimi dhe I fezë në përgjësi, që një besimtar, po flasim tash për Shqipëri, të sfidohet me sfidat bashkohore të jetës. Sa ndikon agjërimi? Muaj Ramazanit, agjërimi është një shans në vete, dhe më thëmë. Për gjithë besimtarët pësëtëman, është si një institucion edukativ. Na ka litë vlerët tona, na bënë më të devotshëm, na bënë më të ndërgjesëm për mbi parimet e Islamit. Njëkusisht agjërimi nuk do thotë vetëm largim nga ngrënia dhe pyrja. Njëkusisht do thotë dhe largim nga gjitha kërkesat e egos dhe nefsit, edhe një lloj kalitje të vlerave njerëzore, të cilat aspirojnë nga vlerat universale që burojnë nga feja. Në qoftë se ne në mënyrën klasike themi që gjatë muajit të Ramazanit duke bazuar edhe tek hadithi I profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që shejtani është I lidhur. Në pranga. Por ne kuptojmë edhe me këtë, besimtarët musliman duhet lidhin veset e këqija të tyre. Duhet të lidhin vesën e smirës, të xhelozisë. Që t'japin akses bujaris, mirësis, du t'lidhin kopratësin, të mbajnë që të ndajnë mirësit e Zotit me të tjeret, dhe kjo është gjatë muajit Ramazanit, ne shikojmë për shumë në Shqipëri një fenomen, që janë me qina besimtarë që kontribojnë me mundësit e tyre ekonomike, sa do pak që janë, po kontribojnë që besimtarët e tjerë, që duan të jetojnë muajin Ramazanit, të agjirojnë, të kalojnë sa me letë në aspektin ekonomik, dhe ne shikojmë një tyndje të bamirësisë, edhe kjo është shumë e aksesueshme në shoqërinë e sotme. Po pikërisht kjo do të ishte edhe një pyetje që parashtohet se sa po tregohet bamirësia, humaniteti, solidariteti në veçantë në këtë muaj që sa po jemi futur këta. Kjo është në këtë muaj arrin kulmin e kësaj, edhe pse në natyrën e një muslimani bamirësia do të jesh edhe pak edhe modest në dhënie. Do të jesh vazhdimisht. Do të jesh shumë I kujdesshëm që atë çfarë të japësh mos të ketë një anë negative të ai individ që ka nevojë dhe merr, por ne shikojmë që ka një trajtim të veçantë këtë. Edhe ne kemi nisë si institucion, komuniteti musliman I Shqipërisë ka shumë nisma në fushën e bamirësisë, edhe disa projekte që ka të bëjë me familje modele. Për shembull ne I sugjerojmë muslimanëve shqiptar që një familje të ketë në përkujdesje një familje të varfër. Dhe kjo është një projekt I ri që do nisë këtë muaj të Ramazanit, do të thë një familje që I ka mundësit ekonomike, do ketë një përkujdesje një familje tjetër që nuk I ka mundësit ekonomike.
Domethënë muaji Ramazani na bën të kujtojmë përgjegjësitë tona si individ në radhë para krahas i Zotit që kjo është më e rëndësishmja. Kjo është aty në Ramazan arrin domethënë maksimumin e mundshëm, por edhe ndaj shoqërisë, ndaj njerëzve, ndaj fëmijëve. Kjo bën edhe na bën që të jemi më ndërgjeshëm nga mirësia që na ka dhënë Zoti, ti ndajmë me të tjerët. Dhe këtu bamirësia ka një rol të veçantë. Dhe ne kemi përtuar shumë raste kur ke shumë besimtarë që duan të kontribuojnë dhe thonë duan të rinë sekret kontributit tyre dhe kanë dëshirë që ai shkojnë në vendin ku ato mendojnë që është më rëndësishëm. Kjo tregon që ka një ndërgjegjësim të besimtarëve gjatë muajit Ramazanit në fushën e bamirësisë, në fushën e humanizmit. Kjo është një element shumë human që na ka munguar ndoshta dhe Ramazani e jep, agjërimi e jep, e stimulon këtë. Plus që një nga avantazhet kryesore që ka agjërimi është jep një mundësi çdo individi për me pas një ngritje shpirtërore që të ndihet më afër Krijuesit të gjithësisë me adhurime, me lutjet, me përkushtimin që ka gjatë muajit Ramazanit, na bën më të fortë, më të kaliçëm për të përballuar muajt e tjerë. Ajo që është finalja është që na rikujton që ne jemi robë të Zotit, edhe qëllimi jon final do të ishte fitimi i kënaqësisë së Zotit. Të gjitha këto dhe shumë gjëra tjera janë pjesë përbërëse të asaj që ne marrim nga Ramazani, të asaj pasurie që marrim nga agjërimi. Të gjithë këto janë gjëra të veçanta që ne i përjetojmë gjatë muajit Ramazanit dhe fatkesish kur na ikë kjo mundësi, kur Ramazani largohet, e ndjejmë që pëska ikë një mundësi shumë e madhe dhe presim pastaj edhe që të vijë Ramazani tjetër, nëse kemi ymër siç themi ose nëse arrim. Kjo është ajo ritualja jonë e vazhdueshme që ndoshta nuk kemi shumë të ndëgjeshëm për atë çfarë përjetojmë, por Ramazani është një mundësi shumë e mirë, është një urë komunikimi me Zotin. Po, kur jemi të solidariteti dhe të bamirësia, mund tjetë agjërimi një formë edukative ose një formë e përjetimit të gjendjes së një skamnori, një dvarfëri, për të thelluar njëriju në gjendjen e ti, ashtu që kur të përjetoj, normal, dhe di se qëfar gjendje është dhe dhe tjetë më solidar, më human dhe të varfër. Besoj që dhe një nga mesajët e agjërimit pa tjetër që është edhe ky, që privimi nga shumë mundësi që kemi, dhe më thënë gjatë këti muaj, i ndërgjëson besimtarët edhe për mirësi që i ka dhe në Zotit, për të vendosër vetën në një vend tjetër, për të bërë empatimet e tjerët. Kjo, më thënë, të drejtën i mungon shoqërisë sotme. Empatia, solidariteti, me nda hallet me të tjerët. Kjo është diçka shumë humane, po materializmi, si të thuash, ngarkesa e përditshme, hallet e kësaj dynjaje, na kanë larguar nga njerëzit, na kanë larguar nga misioni që duhet të ketë një besimtar që të përkujdeset për të tjerët. Edhe Ramazani na jep këtë mundësi, agjërimi na jep këtë mundësi. Se s'ka si të jetë ndryshe në qovë se ne nuk e përjetojmë edhe në këtë dimension social agjërimin, e kemi lënë mangut diçka, edhe është diçka shumë e madhe. Pra ndaj është në detyrën e çdo besimtari musliman, që gjatë muajit Ramazanit të kujdo të tregohet më i vëmendshëm ndaj kësaj përgjësie, që ka për të tjerët, për njerëzit e varfër, të vobekt, për njerëzit me aftësi të kufizuara, që është edhe një kategori tjetër që ndoshta ne i marrim të mirë qenë, po kanë më tepër nevojë për aksesin tonë, për mbështetjen tonë. Të gjithë këto element në Ramazan bëhen më të ndërgjeshëm, bëhen më të fortë dhe agjërimi e ndërgjeson besimtarin që të jetë më kujdesshëm ndaj përmbushjes së këtyre nevojave ose këtyre detyrimeve që ka ndaj shoqërisë. Përderisa ju e thatë me fjalë të tjera, mirë po, si do ta përkufizonit një besimtar se si duhet të jetë realisht një besimtar agjërues, si duhet i ketë sjellë, sepse ai mund të ballafaqohet edhe me provokime të ndryshme, me sharje, me kësi gjëra. Si duhet të jetë një besimtar gjatë kur ai është agjërueshëm? Jemi agjërueshëm. Dhe tani, si duhet të jetë faktikisht, si e përshkruani atë? E themi durimi është agjërimi është durim. Është duke referuar te hadithit të profetit Muhammed sallallahu alajhi wasallam. Kjo është një element që ne duhet të përmbahemi ndaj jo vetëm epsheve të nefsit, të egos, por edhe ndaj tundimeve të tjera që vijnë nga jashtë. Edhe kjo është një element shumë i rëndësishëm, që të thuash unë agjëroj dhe tani nuk jam në një pozicion normal. Unë kam një gjendje krejt tjetër shpirtërore, edhe unë tani vlerësoj krejt diçka tjetër.
edhe për mua më e rëndësishme se sa raporti im social me ty, është raporti im që kam me Zotin. Në fakt, kjo është që ne vlerësojmë më shumë. Ne ndonjëherë investojmë tek raportet me njerëz të ndryshëm, me ato që kemi me interes ose ata që kemi më shumë interes ose në raporte pune, po harrojmë që raporti më e rëndësishëm është beslidhja jonë që kemi me Zotin. Edhe nëse ne do merremi për bazë beslidhjen tonë, raportin që kemi me Zotin, edhe duke u bazuar te ky raport do krijonim raportet e tjera me njerëzit, ne do jeshim gjithmonë të fituar. Se çdo, edhe nëse do humnim, ne prapë të fituar sepse e kemi bër duke u bazuar në sinqeritetin tonë ose në niyetin e mirë për të fituar kënaqësinë e Zotit. Edhe agjërimi është një investim i madh që i bën çdo besimtari për ta forcuar këtë raport që një individ ka me krijuesin e gjithësisë. Sepse një nga elementet e tjerë përveç durimit ndaj gjithë mirësive që na ka falë Zoti ose ndaj gjithë tundimeve të kësaj dhunjaje, është edhe investimi shpirtëror që ne bëjmë, meditimi. Ne besimtarët musliman meditimin, të menduarit e kemi obligim fetar. Kemi me shumë ajete kuranore që kryesisht na thotë mendoni, reflektoni, shikoni si janë gjërat, shikoni universin, harmoninë. Mendoni se nëse mendoni, nëse arsytoni, nëse do ta kuptoni më mirë Zotin, do t'i kuptoni më mirë atributet e Zotit. Pikërisht. Edhe kjo është ajo që ne me meditimi ose si thuash ajo hapësira shpirtërore që ne arrim kapin gjatë muajit Ramazanit, na bën të jemi në një dimension më tjetër. Dhe ky dimension është një investim edhe për muajt tjerë që jo gjithmonë zgjat, se ne njerëz jemi, kemi mangësi tona, thënë, gjithmonë duhet jemi vazhdimisht në reflektim me veten, vazhdimisht të vazhdojmë ibadetet, adhurimet, sepse vazhdimësia në adhurim është një mirësi e madhe, domethënë. Edhe kjo 30 ditë, pothuajse është një investim, një kalitje që ne i bëjmë nefsit tonë, pothuajse egos tonë, për të përballuar hapësira të tjera kohore mas muajit të Ramazanit. Ne aty jemi më të privilegjuar gjatë këtij muaji, sepse kemi një aset të fuqishëm siç është agjërimi. Prandaj ne do ta vazhdojmë agjërimin duke bazuar sipas sunetit që ndoshta një herë, dy herë në javë ose një herë në dy javë, një ibadet që ka nevojë të vazhdojë gjatë periudhës tjetër. Është fjala pas Ramazanit. Pas Ramazanit. Kjo kalitje ne e marrim gjatë muajit të Ramazanit. Një besimtar të bëhet më i fortë për të përballuar nefsit, më i fortë gjatë tundimeve të shejtanit, por edhe më i ndërgjegjshëm për të investuar tek raporti i tij personal që ka me krijuesin e gjithësisë. Çfarë mesazhi do të kishit për të rinjën përgjithësi, por edhe për masën, pa dallim? Mesazhi im për radh parë për veten time, por për gjithë edhe besimtarët musliman është që të jemi falendërues krijuesit gjithësisë që na u dha mundësia të jemi musliman dhe ta njohim këtë fe, por megjithë të jemi të ndjeshëm për përgjithësitë që kemi si musliman. Sepse kohët e sotme janë kohë të vështira, më shumë se sa fjalët, më shumë se sa mesazhet që japim, ka rëndësi përgjithësimi këtyre mesazheve, i vlerave islame në jetën tonë të përditshme. Njerëzimi sot ka nevojë të ndjek modele që jetojnë, që janë shembull në shoqëri, në familje dhe më gjerë. Ne duhet të rrim maksimalisht atë kapacitetin tonë çfarë mund të arrijmë, të bëhemi më të mirë aty ku jemi, të bëjmë më të mirë në profesionin që kemi, të bëjmë më të mirë si në rolin e një babai, në rolin e një djali, një vajze, në rolin e një mësuesi, pedagogu. Atëherë ne do arrim të përfaqësojmë Islamin, nëse ne do arrim që të gjejmë brenda vetes tonë anën më të mirën tonë dhe ta shpalosim me të tjerët dhe të forcojmë raportin që kemi me Zotin. Se çdo gjë tjetër është e thjeshtë, është kalimtare, askush nuk e ka në dorën e vet një mandat i gjatësisë. Të gjithë jemi të vdekshëm. E rëndësishme është ne çfarë lëmë të mira mbrapa, edhe çfarë arrim ne të dërgojmë në botën e përditshme. Finali është fitimi i kënaqësisë së Zotit. Unë me këtë rast ju falenderoj shumë edhe për ftesën që më bët në program. Unë duhet t'ju uroj të gjithë besimtarëve musliman shqiptar, kudo që ndodhen, bajramin që do vjen, por në vijë të përgjithshme ju lutem atyre që në jetën e tyre të përditshme të fusin lutjen, të luten për njëri tjetrin, për familjen, për
për shoqërinë dhe për gjithë shqiptarët, anëmban si një lutje një besimtari të sinqert. Është një mundësi shumë e madhe që Zoti të dëgjojë dhe lutjet tona. Edhe pse mesazhin e dërguat është një pyetje që na parashtrohet vazhdimisht dhe ju intereson, kur do të hapet xhamia në Mazhaut? Kur do filloja, do ketë mundësi që gjatë këtij Ramazani të falin njerëzit? Jo, është pak herët, për këtë është inshallah në darë Zoti. Vitin që vjen, mas një vit e gjys, ne do arrim që ta kemi në besoj në të hapur ndoshta xhamin e namazjas. Komuniteti mysliman i Shqipëris prej shumë dekadash është munduar që të jetë shkak që një në Tiranë të ketë një xhami të madhe të denjt për sipas nevojave të gjithë besimtarëve mysliman. Elhamdulillah fal Zotit dhe po arrim drejt përfundimit të këtij projekte të madhë. Shpresoj që Ramazanet tjera, ndoshta tëra vite, do t'i falim. Vitit arshëm, do t'i falim në xhamin e namazjas, në xhami që janë lutur besimtarët me vite, që e shpresoj të gëzojmë gjithë bashkë. Inshallah. A keni plane për bërë xhami të madhë në gjitha qendrat, gjitha qytetet e mëdha të Shqipërisë? Me thënë të drejtën, unë xhamia është shtëpia e Allahut. Xhamia është shumë e rëndësishme. Ne kemi xhamine pothuajse në çdo vend ku ndodhen besimtarë. Po jo në këtë format. Jo në këtë format. Po një nga sprovat tona është që ne të krijojmë institucione siç janë xhamia, siç janë shkollat, siç janë qendra kulturore, që të përgatisim individ, të përgatisim besimtarët të ngjëndeshëm, të gatshëm që të bëhen pjesë e këtyre objekteve të kultit. Të edukojmë brezat, të dukojmë të rritë, se ndoshta çdo besoj që çdo besimtar i sinqert, praktikant, i devotshëm, është një xhami që ecë. Po, s'ka fjallë. Në xhamin e madhe të universit të kryusit të përgjësisë, që për ne xhami është xhami, për ne çdo vend është xhami, mi afton që në zemrën tonë të kemi dashurin për Zotin, edhe në mendjen tonë të jemi qartë në lidhje me njësimin, me atributet e Zotit. Pastaj xhamia është universi për ne. Ne falenderojm shumë që ishit mysafir në studion ton dhe lutemi që Zoti t'ju shpërblej nga të mirat e tij për gjithë ato që i ofruat televizionistëve ton. Dhe shpresojmë që të takohemi më shpesh dhe të kemi këtë emisione me ju si takime. Faleminderit. Inshallah Ramazanin sa më të lehtë edhe agjërimin inshallah të pranuar te Zoti dhe gjitha adhurimet. Faleminderit shumë. Zëti ndërro, falenderit. Gjithashtu të ndëruar të rishikus, ju falenderojmë edhe juve për vëmendjen që të rëguat që atyre minutave të bekuar. E lusim Allahun që t'ju shpërblen nga të mirat e ti dhe ju lem në kujdesin dhe mbrojtin e Allahut fuqiplot. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.